Sali Berisha nuk i ndahet Ramës dhe Bashës, publikon foton dhe hedh dyshimet e radhës. Ish kryeministri Sali Berisha prej kohësh akuzon kryedemokratin Lulzim Basha për bashkëpunimin e tij me kryeministrin Edi Rama. Madje Berisha ka publikuar një fotografi të shkrepur gjatë ceremonisë në kishën katolike ku Basha dhe Rama dalohen teksa janë të dy duke parë telefonin. Edhe në shtëpinë e Zotit flasin me njëri tjetrin, shkruan Berisha krahas fotografisë.